Së dyti janë rekomandimet e Komisionit Venecias lidhur me ligjin për mediat, ato që unë e quaj anti-shpifja dhe nuk ndryshoj opinion që shpifja këtu duhet adresuar ligjërisht kur vjen puna tek mediat online. Fatmirësisht kemi një raport goxha ndihmues të Komisionit Venecias dhe mbi atë raport duhet punojmë bashkarisht që dalim në konkluzionin e duhur dhe ta kalojmë atë ligj këtu në parlament një orën parë, sepse ndërkohë shpifja po bën kërdin për ditë, për ditë, për ditë, edhe për natë, për natë, për natë. Nga ana tjetër, në atë opinion ka sugjerime shumë të vlefshme edhe për sa i përket medias publike, Radio Televizion Shqiptar, lidhur me bordin Radio Televizion Shqiptar, edhe është koha për të bërë një ndryshim radikal në mënyrën se si konceptohet bordi i Radio Televizion Shqiptar, dhe për të hapur rrugën për të gjitha ato profile që faktikisht i sugjeron Komisioni i Venecias si pjestar të bordit Radio Televizion Shqiptar, dhe që fatkeqësisht janë përjashtuar në mënyrë të pakuptimt me vite të tëra nga mundësia për të kontribuar për këtë institucion të rëndësishëm publik të medias. Një tjetër aspekt i rëndësishëm që e dëgjova që u prek nga të gjithë pothuajse, por që ka të bëj përsëri me rekomandimet e Komisionit Venecias, është aspekti i adresimit të rekomandimeve që lidhen me emërimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Duhet edhe për këtë të materializojmë në draft konkret të gjithë punën e bërë paraprakisht, dhe këtu pa tjetër që duhet një harmonizim i plot me partnerët që e ndjekin hap pas hapi reformën drejtësi,